Pjesë e 11 majit? Partia Demokratike është e relaksuar, nuk ka ndonjë shok. 11 maj ishte rezultati i qartë i pazarit që Sali Berisha bëri dhe e çoi PD në humbjen historike të saj. Dhe këtu dua ta specifikoj që nuk ka asnjë lloj tensioni, pasi do jetë pazari i radhës, do jetë humbja e radhës, nuk është se ka një pritshmëri. Për sa kohë, siç e thatë edhe juve, vetofrohen dhe vetëshpallen figurat më komike për të hedhë kandidaturën, shyqyr që e shpallën, se po nuk e shpallën këto kandidaturën, kush do ta shpallte në PD? Si Klevis Balliu. Pse i quan figura komike? Janë figurat më qesharake që ka Partia Demokratike dhe është gjynaf i madh që kjo forcë politike është kthyer qesharake në diskursin publik, në çdo studio televizive dhe absolutisht përfaqësohet nga çuni i Fahri Balliut, që ka dashuri të hershme për komunizmin. Këta do ta luftojnë regjimin, bijtë e komunistëve do ta luftojnë regjimin, qokat e Sali Berishës do ta luftojnë regjimin. Kush do ta luftojë regjimin? Regjimi do njerëz të cilët kanë kurajo për të thënë të vërtetën, njerëz të papërfshirë në pazare, por njerëz mbi të gjitha që të jenë zëri i qytetarëve, jo të jenë pjesë e pazareve dhe qokave klienteliste të familjes Berisha. Dhe rasti i djalit Fahriut është i tillë. Nuk është djali i Fahriut përfaqësuesi i lartë i Partisë Demokratike. Është askushi në Partinë Demokratike. Këtë e tregun edhe votat, e tregoi edhe sa i paaftë ishte të fitonte primaret, e tregon dhe në çdo video që bën si hajnë shqiptarët, bëhet qesharak. Kështu që një figurë qesharake shpall kandidaturën. Kurse shqetësimi im është ta çojmë analizën diku tjetër, pse figurat serioze të Partisë Demokratike nuk e marrin përsipër kandidimin e Tiranës? A e dimë figurat serioze të Partisë Demokratike që Sali Berisha ka shitur çdo zgjedhje të Partisë Demokratike për interes personal dhe familjar? Ku janë sot figurat e pëlqyera nga demokratët, figurat me integritet nga demokratët? Ato nuk ka më, sepse ato nuk hyjnë dot në zgjedhje, sepse ato e dinë që këto zgjedhje janë të humbura. Dhe këto do humben edhe më thellë se ç'ishte 11 maj. Këto zgjedhje ju thoni që janë të humbura, Alesia? Po pa diskutim, ti ke ndonjë shpresë që Partia Demokratike mund të fitojë zgjedhjet? Po në qoftë se zgjedh një kandidat po jo, për shembull. Asnjë lloj kandidati nuk mund të zgjedhësh, sepse kandidati në radhë të parë duhet të jetë politik, zotëri. Në radhë të dytë ky kandidat duhet të vijë nga radhët e djathtës. Në radhë të tretë ky kandidati që do ofrojë qytetarëve një jetesë më të mirë nuk mund të jetë ushtar i Sali Berishës, i personi që ka damkën e korrupsionit nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Se si do t'i ofrohesh ti qytetarit? Si do shkosh ti t'i kërkosh votën qytetarëve? Si ke pranuar ti këtë parlamentin jo legjitim që të vodhën votat për 5 muaj, për një rrogë? Si do hyjë, me çfarë karte morale do hyjë kandidati i Partisë Demokratike në zgjedhjet bashkiake? Kjo është çështja. Sot deputetët e Partisë Demokratike nuk kanë kartë morale. Sepse ata kanë pranuar zgjedhjet, kanë pranuar rrogën, kanë pranuar mandatin dhe nuk i është bërë vonë fare për demokratët. As në parlament ku janë nuk përfaqësojnë demokratët, po bëjnë zhurëm, sepse opozita e këtij vendi ka përfunduar në figura qesharake dhe komike siç është djali i Fahriut, figura për mos se qesharake, po dhe të urryeshme për publikun dhe për këdo i cili do një ndryshim, po a vjen ndryshimi me këto figura? Kurrë. Pa diskutim që do ketë humbje. Alesia, qoftë se qëndrojmë me këto zhvillime, një emër tjetër që është vetofruar është Adriana Kalaja. E shikon të mundshme? Tani të lutem, po tani se ju qeshni, po vëmë tritolin ambasadës amerikane, tani kalojmë në një diskutim serioz se Po këta janë kandidatët tani, këta janë emrat. Këto nuk janë kandidatët, këto janë figurat qesharake, të vetëshpallura, të diskursit publik, dhe këto janë ato individë cilët nuk ja vlen as të komentohen nëpër studio televizive. Nuk ja vlen as të komentohen. Absolutisht, jo. Alesia, në gjithë panoramë, në gjithë situatë, kemi dhe emra tjerë cilët janë vetëshpallur. Ti e shikon në gjithë situatë opozitën gati gati të pashpresë, nuk shikon dot një element që mund të dali që mund të jetë i pavarur. Nuk mund të ketë element për sa kohë opozita nuk ka bërë analizën. Për sa kohë opozita nuk ka thirrur mbledhjen e Këshillit Kombëtar, për sa kohë opozita nuk ka respektuar statutin që kryetari që humbet zgjedhjet duhet të japi dorëheqjen, për sa kohë nuk ka pasur një riformim të Partisë Demokratike, por mbi të gjitha e shoh humbëse që kur këtë fushatë e drejton i madhërishmi Flamur Noka. E shikon. Ai që thoshte do t'i vijë era shtet mbas 11 majit. Që në drejtimin e Flamur Nokës, humbja është absolutisht e sigurt e Partisë Demokratike. Alesia, duhet të jemi serioz. Kjo parti pra, është kthyer një parti që i shërben interesave një grupi të vogël klientelist të familjes Berisha, të cilët do ta bëjnë pazarin e radhës në kurriz demokratëve të thjeshtë dhe pastaj do dalin me deklaratën ne na vodhën zgjedhjet, nuk hyjmë zgjedhje me Ramën dhe nuk ka zgjedhje me Ramën kryeministër. Tani dua të ndalem në një pikë shumë të rëndësishme sot meqë jemi tek debati politik. Ka dalë Sali Berisha në deklaratë publike, Edi Rama jep dorëheqjen, Edi Rama jep dorëheqjen, po ti mos zotëri pse nuk e jep dorëheqjen mbas gjithë këtyre humbjeve? Ti mos zotëri pse nuk e jep dorëheqjen kur ke damkë si një i korruptuar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Që të kërkosh dorëheqjen e tjetrit, duhet minimalisht t'i hapësh rrugën dhe t'i hapësh garën partisë tënde. Në këtë parti ka vdek gara, në këtë parti nuk ka meritokraci, në këtë parti ka vetëm urdhra të cilat vijnë direktiva drejtpërdrejta nga klani familjar i Sali Berishës dhe qenit tij besnik Flamur Nokës. Alesia, në të gjithë këtë zhvillim dhe në këtë ngjarje, ju e prekët pak, por unë doja t'i rikthehem përsëri. Pavarësisht rezultatit që ka marrë PD-ja në Tiranë, pavarësisht rezultatit që dhe sekretari i përgjithshëm Flamur Noka duhet të ketë përgjegjësinë e vet, zoti Berisha e gradon përsëri me pushtet politik ku emrat do filtrohen prej tij, prej Belind Këlliçit dhe më pas do dorëzohen në zyrën. Ermal, ta thashë në fillim që PD-ja nuk është e tensionuar, është e çtensionuar. PD-ja e di që do humbi, PD-ja e ka dhënë në tavolinë, PD-ja ka bërë pazarin e radhës, në kurriz të atyre demokratëve, e ka gati alibinë e radhës, kështu që nuk ka ça diskutohet këtu fare. Partia Demokratike sot nuk përfaqëson më demokratët, por përfaqëson vetëm interesat e ngushtë të familjes Berisha. Është një keqardhje e madhe që e ripërsëris dhe e rithem, që Partia Demokratike të jetë alternativë me autoritet e besueshme për t'u votuar nga populli shqiptar, duhet pa diskutim të ndrojë lidershipin që ka 35 vite që e mban peng Partinë Demokratike të Shqipërisë. Pa u ndruar Berisha dhe pa ikur elita e vjetër e kësaj partie nuk mund.